Në një botë ku gjithçka matet me famë, para duke moraliteti shpesh mbetet në heshtje, por është pikërisht ai që tregon kush jemi vërtet edhe kur askush nuk na sheh. Moraliteti nuk është vetëm të bësh gjën e duhur kur është e lehtë, por të qëndrosh i drejtë edhe kur është e vështirë. Është të zgjedhësh dëshmërinë në vend të përfitimit, respektin në vend të urrejtjes dhe dashurinë në vend të egoizmit. Në jetë do të gabojmë, do të bijem, do të lëndohemi dhe ndonjëherë do të lëndojmë edhe të tjerit pa dashje. Por ajo që ka rëndësi është si ngrihemi, çfarë mësojmë dhe nëse zemra jonë mbetet e pastër. Moraliteti është zëri i mbrëmshëm që na kujton se njerëzimi ka vlerë, se fjala ka peshë, se veprimet tona lënë zhurmë në jetën e të tjerëve. Dhe ndoshta nuk do të shpërblehemi gjithmonë me njëherë, por një jetë në moral është një jetë pa pendesa, sepse në fund ajo që na bën të fortë nuk është ajo që kemi, por ajo që jemi. Mos e humb kurrë moralin për asgjë, sepse kur e humb atë, humb veten.